Atje është e prishur rrethoja, prej shtyllës është hjekur krejt. Kjo doket ma shumë si kabin e lojtarve rezervë, po së shpërata. Një thik aty e vogel e bukës. Nuk da mund që tash edhe gazetori me të fjalit e veta që ja ka qëllu krejtësisht, pak se pak najgore, pak... Jo, zdo me thonë, pak, kalzon të ju janë... kus ja ka qëllu? Jo, vetëm të... Komplet kam bet pa mirëmbajtje. Me datën 12 qershor të këtij viti, kryetari ka treguar se krahas investimeve në objektin e shkollës, aty po ndërtohen edhe dy fushat e gomës. Fushat e promovuar 3 muaj më parë në Facebook kanë probleme në cilësinë e punimeve. Me 12 qershor të vitit 2024, kryetari Haliti, kur ka tregu që po investohet në gjimnazin Kuvendi i Lezhës, pa tregu që këti gjimnazi dhe shkollës tjetër të mesme, do t'i shtohen edhe dy fusha të gomës, të cilat do të shërbejnë për nxënësit e këtyre shkollave, e gjithashtu edhe për palestrën e cila është këtu që është duke u ndërtuar. Ne sot me 30 shtator 2024 kena ardhur me pasën e çfarë gjendje është kjo fushë. Shikoni rrjeta si është. Këtu si ka lëviz goma. Në këtë pjesën këtu afër me siguri prej shtyllës është hjekur krejt. Kjo është gjendja e njërës fush, atje është e prishur rrethoja. Ndërsa në këtë pjesën ka janë mbledhën beturina edhe shihet që kjo fush komplet ka mbet pa mirëmbajtje. Në fushën tjetër, në afërsitë të shkollave të mesme në viti, është një pjesë e vendosur, si duket prej punëtorëve që janë të punu në këto hapësira, afër. Kjo duket ma shumë si kabin e lojtarve rezervë, po së shpërata. Një thik aty e vogel e bukës. Këtu brenda ka kapak që të regojnë se ata janë fresku me pijet e ndryshme. Rrjeta është vendosë këtu në këtë pjesë, ndërsa koshat, njëri është i dëmtuar dhe është i shtrim në tokë, në atë pjesën e jashme. Tjetri po doket që është pak ma mirë, po që të dy janë të shtrim në tokë. Aliti, pse është gjendja në tri investime në këtë fazë? Shko, vrejtet janë me vënë. Këto vrejtet, për shumët, për lumën e të nëmbe tullëve, po nga në punëtërve atje e tjera, po peshen e që një vënd punisht, atë e shëndrume një mëtë projekte janë të realizu. Aty në të bërë, një mëtë projekte. Jo, përshuim që mirëmbajtja është mizeri. Edhe për mirëmbajtja tash do të flasë, mëse se une i pranej edhe dopsit që i kemi si komunë. Okay. Jo si komunë, si shëqërim, përgjësi, nuk është për asë njëra nuk i komikë, për shumë, edhe për shkak se problemi zhvillimurë është një problem, mirëmbajtja është problem tjetër. Me thonë që tash, nuk da mund që tash edhe gazetori me të fjalit e veta që ja ka qëllu krejtësisht, pak se pak najgore, pak... Jo, zdo me thonë, pak, kalzon të ju janë, kus ja ka qëllu? Jo, vetëm të... Jo, që unë të argumentoj, se pak të qështë janë mas serioze, se sa që ne me bajgore, dhe me qështje... Për shambull, nuk është kryetori mbi këshërës. Kryetori deli vizitën, i jetë mështetja, apo inkurajën, apo i kritikën. Dëgjëm, apo merë vendime masë ne masë vizitës në të rëndë drejt për drejt.